Takimi së dielës së kryeministrit Edi Rama me shqiptarët në Selanik duket se ka rikthyer mërit e vjetra mes Athinës dhe Tiranës. Grupet e xhirimit dhe gazetarët e televizionit kombëtar Klan dhe A2 CNN, që do të ndjekin këtë takim të Ramës me shqiptarët në Selanik, u mbajtën peng për më shumë se 3 orë nga pala kufitare greke në doganën e Kapshticës. Gazetarja e televizionit Klan Elia Zotka tregon pretendimet që dhanë autoritetet greke për këtë akt të paprecedent. Teksa nuk u lejuan as që të filmonin. Sipas tyre, ne duhet të ishim pajisur më parë me një autorizim nga Ministria jonë e Jashtme, e cila të ishte pranuar nga Ministria e Punëve të Jashtme të Greqisë, pra një notë verbale nga këto autoritete dhe më pas mund të kalonim lirisht. Por kjo është e paprecedent, sepse ne kemi udhëtuar shpesh drejt territorit grek, kemi ardhur këtu për arsye pune dhe asnjëherë nuk na është kërkuar që të ndjekim një procedurë të tillë. Ndërkohë që për këtë ngjarje që rikthen pas kohën e problemeve dhe të peripecive që kanë hasur shqiptarët dikur në kalimin e kufirit me Greqinë, dekada më parë, ka reaguar dhe gazetari Blendi Fevziu. Ai këtë incidente quan skandaloz. Është e papranueshme, e patolerueshme, skandaloze dhe absolutisht primitive që një shtet antar i Bashkimit Evropian të bllokojë në kufi gazetarët që janë duke kryer detyrën e tyre. Është e patolerueshme që një vend i Bashkimit Evropian shkel të drejtën për informim, shkel të drejtën e njerëzit, shkel të drejtën elementare të televizjes së çdo qytetari shqiptar. Ngjarje e tilla mund të kesh bonesa në kufi në vende diktatoriale, por që një vend i Bashkimit Evropian të kërkojë gazetarëve shkresë nga Ministria e Jashtme apo letër shoqërimi nga Ministria e Jashtme është të shkelësh çdo parim të lirisë mediave dhe të kërkosh gazetarëve që të vijnë nën tutelën politike. Është as më shumë dhe as më pak një gest primitiv i një shteti në të cilin inati dhe mëria dominon mbi të drejtat dhe mbi parimet europiane. Incidenti është dënuar me forcë edhe nga shoqatat e gazetarëve, Save Journalists Albania dhe Asociacioni Gazetarëve, të cilët kërkuan sqarime nga Athina zyrtare për këtë ngjarje dhe që ajo të mos përsëritet më në të ardhmen. Vëmendje kësaj ngjarje kushtoi dhe media e njohur Euractiv, duke e lidhur edhe me faktin se mes Tiranës dhe Athinës tensionet vijojnë prej muajsh që për arrestimit të kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës, Fredi Beleri, për korrupsion e blerje votash në zgjedhjet lokale të 2023-shit.